Se erdhët dhe cili është qëllimi i vizitës suaj këtu në Dragash? Erdhëm për biseduar me kryetarin e komunës dhe me stafin e komunës për të parë mundësinë e rritjes bashkëpunimit midis zonës kufitare, midis dy anëve të kufirit, se nuk duhet përmend Shqipëri dhe Kosovë, sepse jemi një komp, por duhet të parë mundësinë se si ky bashkëpunim të rritet më tepër në të ardhmen. Dhe diskutuam me veçanësi për të parë mundësinë e zgjerimit të infrastrukturës që lidh dy anët e kufirit për disa fshatra që janë më të thella se sa ato që janë bërë me rrugë, që janë me asfalt deri më sot. Dhe kur e that bashkëpunimin, jemi një komp, a nuk do të ishte puna më e mirë që të hiqet fara ai kufi? Kufiri hiqet duke u zhvilluar. Po nuk u zhvillua, kufiri bëhet edhe më i madh, bëhet edhe më i lartë. Ne duhet ta zhdukim të kufi me bashkëpunim ekonomik, me lëvizje të dyanshme, me heqjen e barierave. Po e hoqim barierat, është heqjer kufiri. Ku kemi arritur deri tani? Kemi bërë hapa për para, por duhet dhe më tepër. Basi që jam pjesë e sigurijës, se kësaj pjesës të kufirit, edhe ne sot bashkë me ambasadorin, edhe në këtu në të kryetari komunës e Dragashit, e falenderoj me stafin e vetë që në krejti, diskutojmë për çështjet e dy pika kufitare këtu. Mendoj se kryetari do ta merr një iniciativë të tillë për rregullimin e ty, nëse edhe për policinë e Kosovës është bukur vështirë, se policët shkojnë tutojnë kom, 700 metra stacionohen ato, mirë po është bukur e rrezikshme terreni edhe për qytetarët tonë që shkojnë në pjesën e Shqipërisë, po edhe qytetarët e Shqipërisë që kalojnë në territorin e Kosovës. Por edhe më disa probleme që janë në brezën kufitar, policia e Kosovës i ka marrë masat, edhe më i të thëmë që ju e dini që kufiri këtu në tri pikat kufitare është qelë më vanë se gjitha pikat kufitare tjera që lidhin Kosovën me shtetet e ndryshme, shumë vënjen hapë. Mirë po tani është një flukës bukur i madhë i qytetarëve të dy anëshme që kalojnë dhe si to ata është e qetë për gjithë qytetarët, edhe për qytetarët e Kosovës, edhe Shqipërisë. Dhe është një flukës bukur i madhë që kalojnë të tje edhe nga ona jonë, edhe nga ona e Shqipërisë. Ne kemi pas ankesa nga Ajoana e Kufirit, pra nga shtetasit e Shqipërisë, se policia po i pengon që livadat e vetat i kositin këta anë. A ka të tilla dukuria, po thjesht veç ka qenë denoncim? Me të thotë drejtën edhe ne kemi pas të tilla, po tani është eliminuar e punë dhe nuk guxon as kusht të ndalej ata që t'i kosisin livadat e trojit e veta ka i kanë në pjesën e tonë. Dhe policia i ka të ditura dhe gjitha obligimet e veta ligjore dhe dhe të jetë e pa anshme në brezën kufitarë që ata të jenë të lirë në levizje dionëshe. Për qatë punë dhe kemi arë këtu me ambasadorin dhe mënojnë që në koordinim të ngush me kryetarin, ne falenderojmë shumë për pritjen që na boni dhe diskutimin që e bom tani dhe po mendojmë që ta bojmë më të mirë në të mundshme për dy falet edhe për Kosovarët edhe për qytetarët e Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit.